ligën e parë të basketbolit në Maqedoni me skuadrën klubi basketbolit Çairi 2030. Si përjetë pjesa vjeshtore e kampionatit? Po, do thot, ne jemi në vitin e dytë në ligën e parë të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Aspiratat këtë vit janë më të mëdha, kanë treguar edhe rezultatet deri më tani që kemi arrit. Jam tepër i kënaqur, do të thot, nga paraqitja e lojtarëve, nga gjithçka si rrjedhin punë, ashtu edhe kemi pas prej fillimit, kemi pas qëllimet më të ngjashta se vitin e kaluar. Vitin e kaluar kemi pas qëllim bietese dhe ata arritëm. Këtë vit synojmë që të jemi në pjesën e sipërme të tabelës. Kemi fitu disa ndeshje të rëndësishme, do të thotë, e kisha thonë edhe fitore historike ndaj Rabotniçkit, ndaj Pelisterit, dhe shpresoj se do të vazhdojmë në këtë tempo. Sa xhiro keni zhvilluar, sa fitore, sa humbje? Po, kemi zhvilluar 11 xhiro, kemi 7 fitore dhe 4 humbje. Momentalisht ndodhemi në pozitën e 5 në tabelë. A jeni i kënaqur? Po, jam i kënaqur, edhe pse do thot prej fillimit, tash t'jemi të sinqert, prej fillimit aspiratat tona kanë qenë 7 fitore, tjetë ajo, do thot, ajo maksimalja, por kur e pam se filluam shumë mirë, edhe fituam disa ndeshje të cilët me të vërtet, mos ta them ashtu se kemi pritur, po ishin ndeshje të rënda të cilët ishte rënd të fitohet, por pastaj pak si ra për qëndrimi, normal, lojtar të ri, kemi shumë pak lojtar me përvojë, kisha me thonë, 2-3 lojtar dhe i humbëm disa ndeshje të cilët në plan nuk e kemi pas për t'i humbë, edhe për atë arsye edhe nuk arritëm që ta te kalojmë këtë, por prapë fillimisht kemi pas ambicie që të fitojmë 7 ndeshje të jenë në favor tonë. Kanë mbetur edhe digjero pa u zhvilluar dhe në përfundimin e pjesës vjeshtore, çfarë pritni nga këtë dy ndeshje? Po, ne ishmi me një krizë, kisha me thonë ashtu, para kësaj gjiroje, me qenë se për herë të parë në kampionat kemi u dy ndeshje radhazi, por mendoj se me ndeshje në ohër të cilën e fitum, u këthym fitoreve, dy ndeshje të radhës janë ndeshje me Feniksin dhe me TFT-n, janë dy ekipe me të vërtet kvalitative, kisha me thonë, me Feniksin do të luim si mësafir, kushe me TFT-n do të luim në palestrën tonë, shpresoj se jemi në një ritëm të mirë, kemi pozitivitet në ekip, ka harmoni, ka motiv dhe mendoj se këto dy ndeshje do t'japim maksimum dhe shkojmë për normalisht. Në çdo ndeshje him për fitore dhe shpresoj se do t'i arrijmë. Si është përkrahja e tifozëve gjatë këtij kampionati? Po, tifozët si në ligë 2, si në ligë të parë, kisha me thonë kështu me plot bindje se ne jemi ekipa më e shikueshme në Super Ligë dhe sa herë përkrahje kemi nga tifozët, ashtu edhe si që potencojmë ne, si që e thojmë ashtu në gjuhën popullore, e kemi si lojtarë të gjashtë. A keni menduar edhe për daljen në Europë? Po, kemi mendu, do thotë, kisha dashur plani jon afatgjatë, do thotë, i kryesisë së klubit dhe ne që jemi në klub, ka qenë që 2-3 vite të stabilizohemi mirë, po duke marrë parasysh faktin se si vjet në Maqedoni, ne kemi startu mirë dhe kemi bo disa fitore dhe normalisht në bas këtyve fitore kër i ke fitu ekipet më të forta në Maqedoni si Pelisteri dhe Rabotniçki, apetitet edhe rriten dhe e shofmi si një shans, fillimisht e shofmi si një shans të kontribuojmë dhe do të atakojmë kupën e cila do të organizohet 15 shkurt vitin e arshëm, por pse jo edhe do të atakojmë një vend e cila do të na qonë të jemi do të të ekip pjesëmarrës në ABA Liga 2. A pritni edhe freskime në skuadër? Po, fillimisht kemi pas disa ndryshime në skuadër, kemi startu me lojtarë me të vërtet cilësorë, por kemi pas disa probleme, them ashtu disa lojtarë nuk janë përputhë sistemit të cilën ne aprovojmë dhe për atë arsye edhe do të thotë me marrëveshje të dyanshme kemi shkëput kontratat me tre lojtarë të cilët
kisha me thonë ashtu nuk janë gjindë në skuadrën tonë. Dhe pjesën e dytë, minimalisht që mendojmë është dhe ta sjellim edhe një të huaj dhe tjetë edhe një lojtar cilësor vendor në roster që t'jemi sa më konkurent për ato pozitat e larta në tabelë.